Si tish problema ta që pagojnë energjinë elektrike? Nga 50 orike ku fillon me programin ABC, metodën e re për distribuim të rrymës. Kategoria A. Konsumatorët që jetojnë në lagje ku energjia elektrike paguhet rregullisht do të kenë rrym 24 orë. Kategoria B. Konsumatorët që jetojnë në lagje ku pagesa e rrymës është e kënaqshme do të kenë reduktime 5 minuta. Kategoria C. Konsumatorëve që jetojnë në lagje ku energjia elektrike nuk paguhet rregullisht do të mund të garantohet furnizimi i rregullt. Programi ABC shpërblen lagjet që paguajnë energjinë elektrike. Për më shumë informata, kontaktoni nga 35 qendra trajnale të KEKU.